format e paralajmëruara. Zaev, ministri jo të më pyes mua, por të bëj punën. Sinjale për faqe të re për çështjen e emrit. Dimitrov shkon në Athinë, Hoqin kurajon. Pastrime dhe rizgjedhje në gjykata. Ekspertët duhen ndryshime kushtetuese. Sa herë që bieshin në Shkup, banorët e Sarabës frikë nga përmbytjet. Mirëmbrëma nderuar televizionistë, kjo është magazina informative 21 Live News. Për çdo reformë institucionale apo ndryshime ligjore duhet të ketë analizë dhe më pas marrëveshje mes partnerëve të koalicionit. Kështu vlerësojnë nga BDI paralajmërimin e ministrit të ri të shëndetësisë nga radhët e LRPDSH-s për heqjen e drejtorëve ekonomik nëpër klinika, ndërsa kryeministri Zoran Zaev në ekspozën e tij theksoi se nuk pret që ministrat ta pyesin për reforma, por t'i realizojnë ato. Ministri i Shëndetësisë Arben Taravari në kuadër të reformave në shëndetësi paralajmëroi se nuk do të ketë nga dy drejtorë nëpër klinika, një praktikë që funksionon nga viti 2006, si pjesë e reformave të qeverisë së VMRO-DPMNE-s. Taravari thotë se do të largojë drejtorët ekonomik, ndërsa do të jenë vetëm drejtorët që janë pjesë e stafit mjekësor. Drejtorët financiar nuk ka nevojë të ekzistojnë, nuk ka nevojë të duplifikojnë funksionimet, ne nuk jemi shteti pasur. Ne do vazhdojmë ato drejtorët financiar dhe hynë në administrat dhe mund të jenë përgjegjës për administratën. Kurse rrogën e drejtorëve financiar do i ndajmë 4, 5, 6 mjekëve më të sukseshëm. Nga BDI theksojnë se duhet të ketë marrëveshje paraprake mes partnereve të koalicionit që të ndryshohet ligji për realizimin e kësaj mase si pjesë e reformave. Bujar Osmani nga BDI thosë se gjatë kohës që ka qenë ministër i shëndetësisë ka hequr drejtorët ekonomik nga gjitha spitalet me më pak se 1000 të punësuar, por për një vendim të ri për heqjen e tyre të plot, ai thekson se duhet një analizë. Nëse vlerësohet se duhet të hiqen edhe këto pak propozime që kanë mbetur, duhet marrëveshje mes partive të koalicionit, pasi që duhet ndryshimi ligjit. Mendoj që njëherë duhet bërë një spot analizë e pastaj të vlerësohet. Për atë se ku do të përfundojnë drejtorët ekonomik të spitalit shtetëror Nën Teresa, ende nuk dihet. Pas paralajmërimit të ministrit të sapo emëruar Arben Taravari, se drejtorët ekonomisë do të largohen, kemi bërë një llogaritje se në spitalin shtetëror Nën Teresa ka gjithsej 21 klinika të cilët udhëheqen nga drejtor ekonomist. Paga mesatare e tyre është rreth 42.000 denar. Nëse llogarisim për një vit, ministria vetëm për këta drejtor do të kursente afër 200.000 euro. Kryeministri Zoran Zaev në ekspozën e tij para votimit në kuvent tha se ministrat janë ata që kanë përgjegjësi dhe se duhet të propozojnë reforma. Ministrot ne e naznaqen za da go prashuva premierot, tuku za da predlaga rešenje. Jas taka očekuam deka ke rabotit. Zaev tha se çdo kush nga kabineti i tij duhet të punoj me përgjegjësi të madhe dhe të jep llogari për atë se çfarë do bëj. Da mi vodite grija za građanite, oti ke ima ostavki razrešuvanje. E, derisa ko më parë VMRO-DPMNE-s i sakt të sulmeve kishte kreun e LRPDSH-s Zedin Sela, tani më në shënjestër të kritikave është sekretari kësaj partije dhe ministri i shëndetësisë Arben Taravari. VMRO-DPMNE theksoi se Taravari filloi të tregojë arrogancë dhe ksenofobi që mund t'i pëlqejë siç thuhet shefit të tij, ndërsa porosia është që ai të përkushtohet në përmirësimin e shëndetësisë. Reagimi vjen pasi që ministri i ri i shëndetësisë tha se presidenti Ivanov është vetëm një ushtar i VMRO-DPMNE-s. Biografijata na kandidatot za ministr za zdravstvo, gospodinot Arben Taravari. Nije bi bile spremni, ako se glasa pojedinečno za nego, da glasame za takov kandidat za ministr. Derisa gjatë seancës për zgjedhjen e qeverisë VMRO-DPMNE vlerësoi vetëm ministrin e shëndetësisë Arben Taravarin, duke vlerësuar për nga biografia e tij profesionale. Emri i tij tani është në shënjestër të kritikave nga kjo parti. VMRO-DPMNE reagoi ndaj Taravarit duke theksuar se mezi po pret që të hyjë në konflikt për çështje nacionale, etnike dhe partiake. Duke u bazuar në biografinë profesionale, sapo menduam se Arben Taravari do të jetë një ministër solid, i cili do të shikojë punën ministrore dhe atë profesionale, ne veçmë po shohim një nacionalist të tërbuar i cili mezi pret që të hyjë në konflikt për çështje nacionale, etike apo partiake. E porosisim të mos bëhet krelart, të mos hidhet, por të vetëdijsohet që të mos vijë koha që të luzë VMRO-DPMNE-n për diçka. Sipas kësaj partii, Taravari filloi të tregojë arrogancë dhe ksenofobi që mund t'i pëlqejë siç thuhet shefit të tij,
dërsa porosia është që ai të përkushtohet në përmirësim të shëndetësisë. Reagimi kësaj partie vjen pasi që ministri i ri shëndetësisë bojkotoi presidentin Gjorgje Ivanov gjatë pranim të ministrave të ri, por gjithashtu akuzoi atë si ushtar të VMRO DPMNE-s. Zotri Ivanov është ushtar partijak i VMRO-s. Ne nuk shkojmë te ushtarët e partijak të VMRO-s. Fajtori kryesor për 27 prillin është zotri Gruevski dhe zotri Ivanov, as kusht tjetër. Do me thonë, ai nuk mund të amnestohet prej fajit që ndodhit. Mund është të kërkoj garanca ta Atila qysh në kur nuk arriti VMRO-ja ta bëje qeverin. Qysh në shkurt edhe dhe ishte formu qeveria, nuk dhe ndodhëshin këto raste që ndodhen në Republikën e Maqedonisë. Taravari pas reagim të VMRO DPMNE-s në mënyrën direkte është përgjigjur dhe përmes profilit të tij në Facebook, duke theksuar se as në kushtet e kërcenimit nuk do lejoj të keq përdorën njohuritë e tij mjekësore, që siç shkruan do ishin në kundërshtim me ligjet e humanitetit. Te Ivanov nuk shkoi as ministri i ekologjisë Sadullah Duraku dhe ai veqeverisjes lokale Suhel Fezullahu. Reagimet e VMRO DPMNE-s ndaj ministrit të shëndetësisë pësojnë pas atyre që ishin dhe ndaj kryetarit të LRPDSH-s Zjadin Sela gjatë periudhës së bisedimeve me LSDM-n për formimin e qeverisë. A pritet të ketë sinjale të reja për një kthesë në procesin e gjetjes së zgjidhjes së kontestit me emrin me Greqin. Shefi i ri diplomacisë së Maqedonisë Nikola Dimitrov pritet që të udhëtoj për vizitë në Athinë me ftesë të homologut të tij Nikos Kocias, ku në fokus do të jetë kontesti i emrit. Ministri Dimitrov ka theksuar se sfidat më e madhe për integrimin euroatlantik janë marrëdhëniet me Athinën, ndërsa gjatë vizitës do ta shpalos fytyrën e re të vendit. Për një kthesë të re në kuadër të këtij procesi është shprehur optimist të vendosjes sekretari amerikan i shtetit Hojki. Ai në intervistën për Zërin e Amerikës tha se përshëndet shtrirjen e dorës nga ana e Greqisë drejt Maqedonisë dhe fillimin e bisedimeve për përmirësimin e marrëdhënieve tashmë të tendosura. Sipas tij, qëllimi është që për të arritur marrëveshje do të zhbllokonte rrugën e Maqedonisë drejt integrimeve euroatlantike. Zgjidhja e këtij kontesti është shprehur si prioritet nga kryeministri Iri Zaev, i cili theksoi se për këtë çështje duhet të zgjidhje e përbashkët, duke dhënë fjalën e fundit qytetarët përmes një referendumi. Lideri i opozitës Nikola Gruevski do të mbetet në krye të VMRO DPMNE-s dhe pas riorganizimit të brendshëm, kjo parti do të rikthehet në pushtet. Këtë qëndrime përsëri shkaktuan ndarjet e anëtarët më të vjetër të kësaj partie, por ndryshe mendojnë edhe njohësit e zhvillimeve politike. A duhet Nikola Gruevski të mbetet ose jo në krye të VMRO DPMNE-s? Njohësit e zhvillimeve politike dhe ish antar të lartë të kësaj partie janë të ndarë rreth kësaj dileme. Analisti politik Aleksandar Pandov theksoi se Gruevski edhe më tej duhet të mbetet në krye të kësaj partie, pasi që sipas tij, këtë e duan shumica antarësisë partijake. Ai thosë se argumentet e tij qëndrojnë pasi që Gruevski në 10 ciklet e fundit zgjedhore ka dalë fitues, ndërsa edhe pas anketave ai është politikani me rejtimin më të lartë. Për 150 antarë të VMRO të pëmënes, nuk do të jetë problem që Gruevski ta freskoj ekipin e ti. Me gjithat, pikërish me këtë ekip dhe me këtë udheqësi, Gruevski dhe VMRO të pëmëne arritën deri tek fitoria fundit, ku morën 455.000 vota. Me këto vota të fituara në zgjedhjet e fundit dhe nga ana tjetër me agjendën që e ka Zoran Zaev, mendoj se Gruevski ka shumë më të lehtë që ta bindë një numër më të madh të qytetarëve. Tani në një periudhë të afërt, edhe qytetarët do të mund të bëjnë krahasim mes periudhës kur Gruevski dhe VMRO DPMNE ishin në pushtet dhe tani kur Zoran Zaev është në pushtet. Ish antari i lartë i VMRO DPMNE-s, Jove Kekenovski, mendon ndryshe. Ai thosë se nuk është etike që Nikola Gruevski të mbetet në krye të kësaj partie. Nezamislivo je da toj ostani ponatëmu na jedna vakva pozicija. Nuk është në rregull që ai të mbetet në këtë pozitë. Ai arriti që të armiqësojë të gjithë botën, ndërsa neve në prindit të partisë arriti që të na ndaj. Do të duhet që antarësia e partisë të merr gocimin, në fakt të tregoj vetë se ky lider më nuk i nevojitet Republikës së Maqedonisë, aq më pak VMRO të pëmënes. Me deklaratat e tij të fundit, tani më është e qartë se ai nuk e ka për qëllim që partia të kthehet në pozitat të cilat i ka pasur dhe të mbetojnë si parti politike. Ai partin po e shfrytëzon për interesat e tij personale, e shfrytëzon për të shpëtuar.
Greski mbrëm në intervisën për televizionin Alfa deklaroi se VMRO DPMN do të ketë riorganizim të plot me kuadro të reja dhe së shpejti do të kthehet në pushtet. Nga ana tjetër LSDM-i ka bërë thirrje siç thuhet antarëve dhe deputetëve të ndershëm të VMRO DPMN-s që të fillojnë reformat e breshme partijake dhe të distancohen nga retorika e Gruevskit. Samo kushto që vide dostaven do parlamentot na Republika Makedonia. Reformat në gjyqësor kanë qenë njëra nga masat më prioritare për qeverinë e re. Kjo qeveri gjatë periudhës parazgjedhore, por dhe poszgjedhore, kanë vazhduar të theksojnë nevojën për të bërë reforma në gjyqësor. Si masë mundshme është përmendur risjedhja përgjithshme e gjykatësve, gjë që ka ngritur polemika tek njohësit e këtyre çështjeve, të cilët theksojnë se një gjë e tillë është antikushtetuese dhe e pamundshme të realizohet në këtë moment. Paralajmërimi për spastrime dhe rizgjede të përgjithme të gjykatëve vështirë mund të realizohet. Këtë e nënvizoi profesoreshe së drejtës kushtetuese Ana Pavlovska Daneva. Si pasaj, për të bërë kjo, duhet të bëhen ndryshime kushtetuese me 2/3 e votave. Në këtë moment është e pamundur rizgjidhje për gjithshme e gjykatësve dhe këtë e din qeveria e re, po supozoj që e din edhe Ministria e Drejtësisë, por absolutisht e din kryeministri dhe kreaturët e programit qeveritar, janë të nevojshme ndryshime në kushtetut dhe ndryshime në ligjin për gjykata, për të cilën duhet 2/3 e deputetëve. I mendimit të njëjtë është edhe ish kryetari i gjykatës kushtetuese Trëndafil Ivanovski. Ka nevoj për një gjë të tillë, por nuk mund të realizohet kjo në mënyrë në të cilët kryeministri do zgjidh, aq më shumë tani që gjykatësit janë të zgjidhur. Ata janë zgjidhur në pajtim me ligjet dhe nëse synon ndërrimi i tyre, atëherë duhet zgjidhje ligjore. Dhe siç e dim, ligji përgjigjet dhe procedurat cilat me 2/3 të shumicës. Por lideri socialdemokratëve para dhe pas zgjedhjeve ka paralajmëruar këtë mas për reformat në gjyqësor. Najavuam generalin reizbor në sudite. Paralajmërojmë rizgjedhje të përgjithshme të gjykatësve në shtet. Kjo gjë do ndodhë njëherë pas 11 dhjetorit. Njavë vuajtën qytetarë dhe njerëzit e sinqerë, derisa kriminelet dhe banditët të qeverisë dhe bashkëpunëtorë të tyre janë në liri. Për VMRO të pëmënenjë që votat e saj janë vendimtare për të bërë ndryshime kushtetuese, nuk mund të ndodhë kjo. Generalin reizbor në sudi, ne mu që da ima. Rizgjidhje e përgjithshme gjykatësve nuk mund të ketë sepse është kundër ligjeve të vendit dhe normave ligjore ndërkombëtare. Në Maqedoni ekziston Këshilli Republikan Gjyqësor, i cili është i vetmi organ përgjegjës që vendos për rreth emërimit, shkarkimit, suspendim të gjykatësve. Çdo tentim për trysnim ndaj gjykatësve dhe sistemit të drejtësisë do thotë tentim autoritar që drejtësia të vihet në çizmën e partisë. Reforma e thellë në gjyqësor është një nga kushtet që është përmendur në raportet e drejtanishme të progresit të Komisionit Evropian. Gjykata gjatë periudhës së qeverisë së VMRO DPMN-s kanë punuar në komandë partijake, thonë ekspertët. Pikërisht të sistemi gjyqësor dhe partizimi të gjitha sferave të shoqërisë ishte tema kryesore në debatin e mbrëmshëm në Klik Plus. Procesi i cili do ta kthej përsëri besimin e qytetarëve tek institucionet në Maqedoni do të jetë i gjatë dhe shumë i vështirë, konstatuan mbrëmë të ftuarit. Është të vonë që të kërkohet arsye se ku u zhduk sistemi juridik në Maqedoni, thonë ekspertët. Është e domosdoshme që sa më shpejt të reformohet i gjithë procesi dhe të kthehet shteti i së drejtës, për shkak se vetëm në këtë mënyrë Maqedonia mund të jetë shtet funksional. Profesori Mersel Bilalli mendon se është e nevojshme të bëhet rizgjedhje e gjykatësve për shkak se një pjesë e tyre janë nën komandat partijake dhe për këtë gjë qytetarët u informuan nga materialet e përgjuara të publikuara nga LSDM-ja. Gjyqësia është e mbushur përplot me persona të ndikuar nga partitë dhe mendoj se nuk duhet të merret si revansh. Nëse duam që të ndërtojmë shtet pa drejtësi të vërtet, këtë nuk mund ta bëjmë. Nuk mund të kemi ekonomi pa drejtësi, as tregti, as shëndetësi, as segmente tjera nuk mund të kemi nëse nuk kemi drejtësi efikase dhe reale. Kjo gjë duhet të bëhet për të mirën e shoqërisë në përgjithësi.
Kur bëhet fjalë për sektorin civil, Xhelo Hoxhiç vetëm i potencoi raportet e Parlamentit Evropian dhe të institucioneve tjera relevante, të cilat kryejnë hulumtime dhe publikojnë situatën faktike të sundimit të së drejtës në shtet dhe shkeljes së drejtave të njeriut. Maqunia gjatë viteve të fundit kishte rezultatet më të dobta në lidhje me këto pika. Ajo që duhet jetë prioriteti i qeverisë dhe tani më është e paralajmëruar se do fokusohet në raportin e Pribes. Domethënë të realizon këshillët të cilët dalin nga ky raport dhe janë diagnoz për gjendjen e Maqedonisë, ndërsa në të vërtetë janë vule bombave të cilët i publikoi Zaevi. Përveç asaj që LSDM-ja paralajmëroi rizgjedhjet e tërësishme të gjykatësve, kryeministri Zoran Zaev kërkoi edhe tërheqjen e prokurorit publik Markos Vrlevski. Pas shumë vitesh ekzistencë, sindikata e pavarur e policëve do të ketë të drejtë të përfaqësohet si sindikat punëtor të Ministrisë së Punëve të Brendshme. Me iniciativë të tyre, gjykata kushtetuese ka vlerësuar si të pabas nenin 4 të marrëveshjes kolektive mes MPB-s dhe sindikatës së policisë. Nuk do të ketë favorizim të një sindikati në kuadrë të Ministrisë së Punëve të Brendshme. Kështu ka vendosur gjykata kushtetuese e Maqedonisë, e cila ja ka njohur të drejtën e ekzistimit dhe funksionimit sindikatës së pavarur të policisë. Kushtetuesja u përgjigj në favor të kësaj sindikate në iniciativën e ngritur për të verifikuar kushtetueshmërinë dhe lishmërinë e nenit 4 të marrëveshjes kolektive në mes të Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe sindikatës së policisë. Kryetari i sindikatës së pavarur të policisë, Goce Telçev Todev, kërkon nga ministri i ri Oliver Spasovski që nga e hëna të fillojnë bisedimet për marrëveshjen kolektive. Ustavni odsut vo 7-te lista obrazloženje za koje imate. Gjukata kushtetuese në shpjegimin prej 7 faqeve sakt thekson se neni 4 është nën që nuk jep të drejtë ekskluzive atij që nënshkruan marrëveshje kolektive para disa viteve dhe në këtë mënyrë ka vazhduar edhe deri më sot ta lejë si të tillë të funksionojë edhe në periudhën e ardhshme. Sekretari i përgjithshëm i kësaj sindikate Orce Kocevski theksoi se policia përballet me shumë probleme, ndërsa prioritet kanë problemet që kanë policët me çështje për ushqim dhe ujë të pishëm. Jemi pratë në do si të ministri trojca që vo sebe bëjë novjot. Kemi dërguar deri tek të gjithë ministrat e brendshëm të deretanishëm, më tepër se 50 letra për zgjedhjen urgjente të problemit në të gjithë ministrinë. Problemi nuk ka vetëm në policinë e uniformuar. Problemi ka në policinë e uniformuar, në pjesën e sektorit civil, në policinë kufitare, në policinë rrugore. Presim nga ministri i ri të fillojë një nga një të zgjedh problemin. Tashmë një kohë të gjatë Sindikata e pavarur e policëve ka pasur probleme në lidhje me prezantimin e punëtorëve të MPB-s, për shkak se në nenin 4 të marrëveshjes kolektive mes MPB-s dhe sindikatës së policëve, të drejtën ekskluzive për të përfaqësuar punëtorët e policisë e ka sindikata e policëve dhe asnjë sindikat tjetër. Ministria e Punës dhe Politikës Sociale ka reaguar pas kronikës së televizionit 21 për atë se dje ministre e sapo emëruar Mila Carevska ka qenë në punë edhe pse ka qenë festa dita e shpirtrave. Edhe pse ekipi televizionit 21 ka pyetur sportelistin ku e objektit ku gjendet ministria, nga ky dikaster thonë se ai sportelist është nga MPB dhe se nuk është kompetent për të informuar për ministrin. Ndërkohë mesazhi i kronikës së djeshme lidhur me ditët e pushimit të ministrave kishte të bëjë me numrin e madh të festave që ka Maqedonia. Shiu po ju bën dëmet të mëdha banorëve të lagjes Seraf. Mbrëm disa banorë deri në orët e para të mëngjesit kishin pastruar shtëpitë e tyre nga shiu i rrëmbyeshëm. Disa prej tyre kishin bërë edhe gardhe që uji mos të deportojë në shtëpitë e tyre. Banorët thonë se kjo ndodh për shkak të mos funksionimit të kanaleve atmosferike. Këto banor të lagjes Seraf të Shkupit po pastrojnë oborët nga lumi dhe ujrat e zeza që mbrëm minëtori shiu i rëmbyëshëm. Shumicës prej banorëve, uji u ka hyrë edhe brenda shtëpive, ku si pas tyre diri në orët e mëngjesit kanë pastruar shtëpit nga ujrat e zeza. Rifa Trasto dërthot se druajnë çdoherë kur bie shi, sepse kanalizimi nuk është ndërtuar si duhet dhe se nuk mund të pranoj ujin e rëmbyëshëm. Sreqë është të bëhme doma. Fati i madh që ishim në shtëpinë mbrëm, sepse kjo duhet të bllokohej që të mos hyj uji brenda. Ku e kemi bllokuar me drunj, rër dhe bloka, me atë çfarë gjetëm. Uji ka arritur deri këtu, kjo është gjysmë metre ujë. Refik Ferra thotë se nuk është hera e parë që banorët e kësaj lagje po përballen me mos funksionimin e kanalizimeve. Mbas do informatave ka bërë shumë.
Apo na përshpia ka ishë? Na përshpia, si bëda Cerova, edhe që tu ka inë të kjo rrugë që i temi i bëdojis, ka bo ka inë të përshpia, Cerova më kjo pjesë e 141 rrugës, Stona Stefkova katastrofë. Banorët disa herë kanë kërkuar që në këtë lagje të riparohet kanalizimi atmosferik, por këto gjëra kanë hasur në vesh të shurdhër, thonë banorët. Përveç mos funksionimit të kanalizimit atmosferik, problemi tjetër është se disa prej kanaleve që duhet të pranojnë ujin, gjenden pran dyerve të shtëpive. Për herë të parë në Maqedoni realizohet një operacion i ndërrimit të gjinisë. Operacioni i ndërrimit të gjinisë ka zgjatur 5 orë dhe është kryer nga profesor doktor Miroslav Gjorgjevic dhe disa mjek të tjerë. Pacienti është një mashkull 33 vjeçar nga Maqedonia. Intervenimin e kanë ndjekur drejt për drejt pjesëmarrësit e simpoziumit të parë për kirurgji urogenitale të organizuar nga Agji Badem Sistina dhe qendra për kirurgji urogenitale rikonstruktive nga Beogradi. Sot bëm një operacion ku pacientit të cilit është lindur si mashkull i bëm konversion të gjenitaleve dhe formuam gjenitale femërore. Shpresojmë se ata gjenitale do të jenë shumë funksionale, njëjtë sikur ky person të kishte lindur si femër, ndërsa sa i përket gjenitaleve funksionale, do të mund të ketë marrëdhënie seksuale normalisht. Me qëllim të masës parandaluese tërhiqet nga tregu, formula e qumshit për foshnja Novalac 1400 gram me afat përdorimi deri në 24 shtator 2019 me priardhje nga Franca. Siç njoftoi kompania distributori produkteve Novalac Medis, arsye për tërheqjen është prania e përbërjes jo përkatëse të esterit të acideve yndyrore e verifikuar me analiza. Për të shmangur çfarë do lloj pasojë është të mundshme negative ndaj shëndetit nga kompania, këshillojnë që blerësit të mos e përdorin serin Novalac 1400 gram, përsa blerësit mund t'i kthejnë produktet në farmaci ku e kanë blerë dhe do t'i kthehen parat. Shikues të nderuar, ndoqët magazinën informative 21 Live News. Faleminderit për vëmendjen tuaj, natën e mirë dhe mirupafshim.